Muzeu Bunkar 2 kërkon një kohë të gjatë të eksplorohet. Disa detaje interesante që mund ta sillin si një film periudhën e diktaturës, mund të shpëtojnë syrit të vizitorit, si kjo foto e rrallë spiunve të sigurimit të shtetit. Kjo fotografi originale është zbuluar nga kuratorët e muzeut me digjiturën përkatëse ku shkruhet se kanë dalë një grup bashkëpunëtorësh vullnetar të sigurimit të shtetit gjatë trajnimit nga operativi i tyre. Spiunët kanë shenja dalluese në krah. Janë gjithsej 9 vet, rreth moshës nga 25 deri në 30 vjeç. Tre prej tyre janë gra. Në jargonin e koduar popullor, spiunët quheshin ato kohë fuksa, fjalë që kanë mbetur ende në fjalorin e shqipes për të shprehur me përçmim fjalën spiun. Po si shërbenin spiunët vullnetar? Njëra nga mënyrat më klasike përveç letrave është edhe kjo që prezantohet në instalacionin artistik të këtij muzeu, ku janë dy hyrje dhe në njërën prej tyre ishin aparatet me të cilat ishte pajisur spiuni për të përgjuar fshinjin. Ja, në këtë muzej janë disa nga përgjimet konkrete të të burgosurve politik që përgjoheshin përmes mureve me të ashtu quajturat çimka, aparatet e vegjël të përgjimit. Interesante janë rezultatet e përgjimeve në vitin 1985, kur vdiq diktatori Enver Hoxha. Janë përgjuar jo vetëm qytetarët e thjeshtë, por edhe shtresat më të larta të nomenklaturës komuniste, si dhe diplomatët e huaj. Ka shumë vlerësime negative për Enver Hoxhën, ndërsa paradoksi qëndron tek e përgjuara Fiqerit e Sheu, gruaja e ish-kryeministrit të diktaturës. Pas burgosjes nga diktatori, ajo ende shpreson se po të ishte gjallë, do të kujdesej për djemtë e saj. Shpresoja se do të rronte 90 vjeç, ka thënë ajo.